Goditet një grup kriminal që shpërndante me shumicë dhe në doza të vogla lëndë narkotike, heroina e kokainë në zona të ndryshme të Tiranës. Operacioni koduar Kutia e Pandorës pas një hetimi disa javor, çoi në pranga 4 persona pjesëtar të grupit kriminal që drejtohej nga një grua. Të arrestuar janë Brikena Frakulli, Hortensa Biçaku, Klevi Banushi dhe Artur Kristo. Policia tha se Brikena Frakulli, 41 vjeçë, siguronte lëndën narkotike në sasi të mëdha dhe më pas furnizonte shpërndarësit me doza. Në shtëpinë e saj dhe të arrestuarit tjetër Artur Kristos, policia gjeti 6 kg lëndë narkotike, heroin dhe kokain, ku një pjesë ishte e ndarë në 1100 doza gati për shitje. Gjithashtu nga kontrolli u gjetën dhe u sekuestruan 83.550 euro dhe 420.000 lek. Policia sekuestroi dhe 2 automjete, 2 motocikleta, 3 peshore elektronike dhe 4 aparat celular. Po nga hetimet është bërë mundur që të identifikohet edhe personi që furnizonte me kokainë dhe heroin, drejtuesen e grupit, por për arsye hetimi nuk bëhet e ditur.